Shqipëria vjen ta ketë humbur garën për rritjen e mirëqenies së qytetarëve të saj. Të dhënat e fundit të përditësuara të Eurostat tregojnë se vendi vijoi që ishte i fundi në Europë si për të ardhurat për frymën në raport me madhësinë e ekonomisë, ashtu edhe për të ardhurat në raport me fuqinë blerëse me këtë të fundit që është një tregues i mirëqenies materiale të familjeve. Donse ekonomia po rritet më shpejt se rajoni, sërish familjet dhe individët shqiptar janë më të varfër se sa shtetet e tjera fshinje, sidomos kur maten për të ardhurat sipas fuqisë blerëse. Të ardhurat për frymën në raport me prodhimin e brendshëm bruto ishin sa 34% e mesatarës së Bashkimit Evropian. Donse në rritje me 3% në raport me vitin e kaluar, sërish Shqipëria është e fundit në Europë. Niveli më të lartë në rajonin e ka Malizi me 50% të mesatarës evropiane, ndjekur nga Serbia me 44%, Maqedonia e Veriut me 42% dhe Bosnia Hercegovina me 35%. Përveç me Bosnjën, diferenca në të ardhurat me vendet e tjera të rajonit është e lluar, duke treguar për një zhvillim më të qëndrueshëm të shteteve fshinj, që kanë të arritur të përmirësojnë me ritme më të shpejta mirëqenien e qytetarëve të tyre. Edhe treguesi tjetër ai konsumit individual për frymë, që më të ardhurat sipas fuqisë blerëse, apo mirëqenien në një familje e vendos Shqipërinë fund, së bashku me Bosnjën e Hercegovinën. Ky tregues është për Shqipërinë sa 41% e mesatarës evropiane. Përkeqësimi ka bërë në Bosnjën e Hercegovinë ku raporti është një lloj me Shqipërinë në 21% nga 42% që ishte në përditësimin e parë.